12 punë në ditë, duke bartur madhra të ndryshme rrugicave të Mitrovicës. Është kjo historia frymëzuese e Sabitit, inxhinierit të diplomuar që tani e 30 vite punon me karrocë në treg. Imbuluar me petkun e punës së ndeshme, puna lodhshme e tij vetëm se forcon buzëqeshjen që ia fal secili qytetar të këtij qyteti. Dëgjojmë në orët e hershme të mëngjesit, zgjona dhe bëjnë një përshkrim lugë liber atje, dalë 2 orët e para, pas 2 orët e para në orët 8 vazhdoj punën këtu pranë sheshit, mini treg, tregut Mitrovicës. Sa orë në ditë punon? Këtu tash për momentin deri me ditën e sotit, kom punu 12 orë, tash pritet me zvëllu, ndikon 7 orë, 8 orë punon. Se ke marrë këtë vendim, do të punu me orëve të punës? Për shkak moshës, vitet e 65-ta, vitin, para edhe një 24 orë kalojnë, kalojnë në moshën e pleshnisë, do më thonë, penzionin e rregullt. Në karrocën e tij vendosën madhra nga më të ndryshmet e nuk ka diçka që ai refuzon. Këtë punë e bëj për vitet 90-ta, 7 orë vitet 90-ta. Qatë ka shty me umon me këtë punë? Ndëgjom, vitet 90-ta ka qenë krizë ekonomike, për shkak edhe në disa njerëz kanë emigru, jashtë atë dheu, disa kanë jetu këtu, po ka qenë vështërsina, tani unë një mirë një që punë, për vitet 90-ta dhe me vitet e sotë. Qka të bjen me bojtë ma shumë prej produkteve këto? Këto, ndëgjom, ma shumë të shërbjen dhe për këto, Tregjet e vogla që ditë i marim të amel të rime dhe vendosim në anë ditëve. Do më thonë në anë 24 orëve, sa ju shkon të i tregut edhe shërbim në onë në kësoj karotës. Ajo se që ka fiton, është tejet e vogël për të mbijetuar, por Sabiti që do punën si karotësjer, nuk e ka fare problem. Shërbim jo shumë i vogël, se është transport i vogël, kjo është punë e thjesht, është paguat pak me evra. Sa arrini me siguru mbjetesën për mes kësoj pune? Kësoj pune me satonin e një gjysë penzionit që i mirët e marë penzion në rana një mundu. Inxhinieri diplomuar e me shumë vite përvoj, por i larguar dhunshëm nga puna. Soda i vazhdon që këtë profesion të mbaj në jetë për mes punës pas përfundimit të orarit me karrocë. Une kom punu në Institut për Plombë dhe Zinë Zveçanë. Kom punu 17 vite si projektat në ndërfëntarisë. Kom punu biron projektuse, dhe vitet 90-ta në kanë largua për. 2 vite kom punu në Vojvodina, atje kam qenë teknikin dërfëndarisë, edhe tani masa një kruë kom vazhdu studimet, edhe një mbo tani një morë një institut aty dhe një morë me projekte vizative plane, që ashtu edhe kom edhe në shpip, një nga privat në qohë se ka nevojë dikush me shërbet. Nuk unë vengon se unë ato shfizdoj gjithë kur, 3 orës 9, dromjes dhe në ora 10.11 në shfizdoj damin teme, pa morë pasi që e punë e këtë punë. I mbanë 2 profesionë? I majtë 2 profesionë dhe lezejnë regullisht. Për mi, 1 vit libra i kom shpimrema, kabinet ku i kom libra. Sabiti thotë se jo vetë Mitrovicasit e njohin për mes profesioneve të ti, por të gjitha trevat shqiptare. Njëzët e kanë respekt dhe i mirë, po edhe unë e kom respekt dhe i t'mine, përshkak unë pak e kom atë sistemin që jam ma jafrë me qytetarë. Edhe jo vesh Mitrovicë, po rëtimin, pa morë pasi Prishtina, Gjilana, Ferizaja, gjithë rajonin bi, pa morë pasi, që edhe Shqipëri këmë botu shumë, rajonin në gjojnë si inxhinierë gjithë. Ato Tirana, ato Vlora, ditërit pavarësi, që ka i regullisht, tonë në njërë.